Na flisë një pak për vetën, çfarë bëri Evgenin këtu ku është sot? Unë jam Evgeni Thaci, jam prej burojes Skenderajt, jetoj në Prishtinë. Jam nën, jam e martuar, jam juriste me profesion, kam studiu këtu në Prishtinë, në Universitetin e Prishtinës, po ashtu edhe në Stockholm të Suedisë. Ajo që më bëri kjo që jam dhe të jem këtu ku jam tani, është çdo gjë që ne kemi kaluar bashkë si popull i Kosovës. Çdo peripeci që kemi kaluar, qoftë para 99-s, pas luftës, e deri në shpallën e pavarësisë së Kosovës. Jemi popull dhe jam gjenerat me fat që kemi kaluar gjithë këto peripeci, për arsye se këto na kanë bërë shumë më të fortë se sa po të mos i kishim kaluar. Jam gjithashtu me fat që kam një familje që më mbështet çdo aspekt dhe ndihem e fuqizuar nga familja të veproj ashtu siç veproj tani. Atëherë, cila është motoja juaj e jetës? Unë mundohem të gjej pozitivitet në çdo ngjarje, në çdo njeri. Spari shoh pozitiven tek çdo kush. Kjo është edhe motoja ime, do të thotë pozitiviteti, në mënyrë që ne, që unë dhe ne si shoqëri të ecim përpara. Apo na tregon çka ju shtyri ty në politikë? Duke qenë se kam ndjekur zhvillimet politike gjatë gjithë kohës, sepse për mua ka qenë pamundur të mos jemi kyçur në politikë. Atëherë nuk kam mundur të rri anash. Ne si të ri, të zhvilluar profesionalisht, nuk duhet të rrim anash dhe vetëm të kritikojmë. Ne duhet të kyçemi vetë në mënyrë që të bëjmë atë ndryshimin që duam të shohim në vendin tonë. A keni pritur se do të bëheni deputete dhe na trego sa do të ndikoj kë postan në jetën tuaj? Sigurisht që përderisa i kam hyrë fushatës zgjedhore, edhe kam pritur që do të jem deputete. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve akoma s'ka bërë certifikimin e rezultateve, por nga të dhënat që kemi marrë nga gjithë Kosova, kemi një numër të madh votash dhe pritet që unë të jem deputete në legislaturën e ardhshme të Kuvendit Kosovës. Sigurisht që kjo do të ndikojë shumë në jetën time, në këtë mënyrë unë tashmë nuk do të jem thjesht një grua që punoj për familjen time, por në këtë rast do të jem një zë i gjitha tyre mira qytetarëve që më kanë votuar dhe më kanë dhënë besimin. Dje që një mbesa presidentit Thaçi, apo na tregon atë kanë dimu kjo gjarë që me fitu besimin me qytetarëve dhe me t'i zënë votat që Në fakt, kjo është një pyetje shumë e shpesh që përmbohet kove të fundit, po është një diçka e pamatshme, që unë nuk mund të di saktësisht. Sigurisht që unë mendoj që emri, mbi emri im ka ndiku shumë, unë kam qenë një fytyrë jo e njohur në publikun e gjërë, dhe reagimi i parë i njerëzve ka qenë si mbesa presidentit, por gjatë gjithë fushatës, unë kam shku në çdo familje, në shkolla, në obore, kam folur me njerëzit dorë për dore, u jam prezentu atyre, i kam prezentu vizionin e tyre, e tim për ta dhe ju kam kërkuar mbështetjen e tyre. Këtë mënyrë, unë mendoj që rezultati zgjedhjeve mund të jetë edhe si pasoj i mbiemrit, por në një masë shumë të madhe është edhe për shkak që për të vlerave që unë u kam prezentu qytetarve gjatë fushatës. Okay, përfaqësimi i popullit në parlament, tash në legislaturën e ardhshme, për juve përgjegjësi a kënaqësi? Sigurisht është një nderë dhe kënaqësi e madhe për mua të marr gjithat besim të qytetarëve. Por mbi të gjitha është obligim dhe përgjegjësi shumë e madhe. Unë kam qenë e vetëdijshme edhe në momentin kur jam shpallë si kandidatë në listën e deputet për deputetë e ardhshëm. Dhe
e marr votën e qytetarit dhe besimin si një obligim shumë të madh, si një përgjegjësi shumë të madhe, në mënyrë që të bëj përfaqësimin e tyre në mënyrën më të mirë e mundshme në Parlamentin e Kosovës. A janë dashur sipas te kuvendit të Kosovës fytyra të reja të deputetëve? Sigurisht që janë dashur në çdo vend demokratik, sidomos në demokraci të reja siç është vendi jon. Të rinjtë dhe fytyrat e reja politike gjithmonë sillin freski në skenën politike. Janë këta tri, të cilët janë të shkolluar, të cilët kanë një vizion, të cilët me gjithë respektin për politikanë më të vjetër në skenën politike, sepse në falë tyre ne jemi edhe këtu ku jemi, por skenat politike, faktikisht skena politike duhet gjithmonë të freskohet me fytyrat e reja, me njerëz që i kanë që sillin të reja në politik, por edhe në zhvillimin e përgjithshme të vendit tonë. Përmendë çdoherë që do t'jeni zë i fuqishëm i qytetarëve. Apo na tregon sa mendoni që do t'jeni e zhurmshëm ashtu në thojza në kuvend në aspektin e përfaqësimit qytetarëve tek ligje, tek disa procedura tjera që janë të vendit. Në ratë të parë, nuk jam prej atyre tipave që më shumë ngrisin zërin se sa punojnë. Unë do të jem shumë këmbngulëse dhe e bindshme për ato projekte dhe për ato interesat të cilat i mbrojnë qytetarët e Kosovës. Ndërsa për, sepse në legislaturën e kaluar, sidomos, kemi pa njerëz shumë të zhurmshëm, deri në dhunë, po që nuk ka sjellur asgjë për Kosovën. Unë do të jem shumë këmbngulëse dhe do të luftoj në mënyrën time, ndoshta jo edhe aq të zëshme, sepse kur kemi zhurmë nuk dëgjohet asgjë. Unë do të mundohem që t'i bindi të tjerët në mënyrën time, në mënyrën më të mirë, më të edukuar dhe me politikë të cilën besoj që e kam akumuluar dhe tani. Atëherë, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit për juve.